Protestat të këtila të nëzënzve që u pan gjatë javës në Tetov mund të shpërthejnë gjithandej. Kësi kërcenimi dha sot Unionin Nëzënzve Shqiptar, të cilët reaguan për gjendjen në të cilën kanë betur moshatarët e tyre në Tetov, me që s'po kanë transport për të shkuar në shkollë. Fëmijëve që vinë nga fshatrat e Tetovës ju ndal transporti publik, me që autoritetet lokale nuk kanë paguar shpenzimet transportuesve. Kjo organizatë nëzënzve ndërsa vlerëson se komuna ka bërë shumë gabim me këtë mos pages dhe ka lënë anësh fëmijët. Në Unionin Nëzënzve Shqiptar kërkon nga komuna e Tetovës që për një periudhë sa më shkurt kohore të zgjidhet problemi ose për ndryshe, do më thonë, nëzënzi Shqiptar në gjithë Republikën e Maqedonisë do t'i bashkangjiten nëzënzve në Tetovë dhe do të kërkojnë zgjidhjen e menjëhershme të transportit të tyre publik që mos të paguajnë shpenzime të ndryshme për të udhëtuar nëzënësit, ku ata kanë të drejtë, domethënë me ligj, kanë të drejtë të gëzojnë transportin, të shfrytëzojnë transportin në një shteti, një komune e kështu me radhë. Për disa ditë me radhë, nëzënësit nga rrethina e komunës së Tetovës nuk kanë transport. Ata kërkuan ndihmë nga komuna që sa më shpejt jetë e mundur të zgjidhin këtë problem dhe të rikthehen mësimeve. Gjatë protestës së fundit që u zhvillua të premten para komunës së Tetovës, disa nxënës thanë se rrezikojnë tërsisht të mbesin jashtë sistemit arsimor. Nxënës të gjimnazit të Tetovës, medicinës dhe gjithë shkollave të tjera të cilat në vazhdimësi do na përkrajnë, kërkojmë që komuna e Tetovës sa më shpejt të siguroj procesin e transportit, sepse procesi i mësimit do të ngecë dhe për këtë gjë ne kemi shumë pasoja. Nëse nuk zgjidhet, ne do marrim masat të tjera të cilat duhet të diskutojmë me këshillin organizativ. Jo zyrtarisht mësoj se protestat do vazhdoj dhe gjatë ditve në vazhdim. Disa nga nxënësit e shkollëve kanë lajmëruar në rrjetet sociale se të hënën mund të ndodhë protesta e radhës, por për këtë ende nuk ka konfirmim zyrtar.